Gjykata e posaçme ka dërguar një shkresë kuvendit ku kërkon marrjen në pyetje të kryedemokratit Sali Berisha. Shkresa mban datën 10 nëntor 2023 dhe është marrë dhe protokolluar nga kuvendi. Prej datës 22 tetor, ndaj shkryeministrit është marrë masa detyrim paraqitje në javën e parë dhe të tretë të çdo muaj, ndërsa hetohet për kompleksin Partizani. Deri më tani, Berisha ka refuzuar të paraqitet në gjykatë, ndërsa data e ardhshme është ajo e 20 nëntorit. Përmes avokatëve, ai ka kundërshtuar masën e marrë duke cilësuar antikushtetuese. Sipas tij, është vetëm kuvendi që mund të vendosë kufizimin e lirisë. Por GKK, në vendimin e zbardhur, thuhet se nuk është heqja e lirisë masa e marrë ndaj tij për të paraqitur 2 herë në muaj, si dhe për të mos dalë jashtë vendit. Sipas vendimit, kemi të bëjmë me kufizim të mbështetur në nenin 2 të konventës të së drejtave të njeriut. Ende nuk është e qartë se si do të procedohet me këtë shkresë të kuvendit dhe se kur kryetaria e kuvendit do të kërkojë mbledhjen e komisionit të mandateve dhe të imunitetit, ku të diskutohet shkresa e spakut ndaj deputetit. Kjo edhe për vetë faktin se dokumenti flet për vënjen në DNI bashkangjitur dhe dokumentit e vendimit të GKK-s.